O njeri i mirë, nuk do të jesh i mirë për të gjithë. Ashtu si mjalti që nuk do të jetë i ëmbël për të sëmurët. Edhe nëse pafundësisht je i mirë, nuk do të jesh i mirë për ata që s'e besojnë pafundësinë. Edhe po u ngjite në majën më të lartë, edhe po u zhyte në detin më të thellë, prapë se prapë s'do të jesh i mirë për të gjithë. Zogjtë e malit e peshqit e detit do të tremben nga ti, edhe pse ti nuk jeton për ta trembur askënd. Edhe nëse për gjithë bëhesh dritë, Dije se ata që lakmojnë jetën e bufit do të dëshpërohen nga prania jote. Edhe nëse vetmohesh në shpellën më të errët, për të mos lënduar asnjë zemër në botë, sërish nuk do të jesh i mirë për të gjithë, sepse ata që ndjekin gjurmët e mirësisë do të kenë nevojë për dritën tënde. Ti shëmbëllehesh me pemën që u bën hije të gjithëve njëlloj, si atyre që të ujisin, ashtu edhe atyre që të gjuajnë me gurë. Për t'i këputur frytet nga dega, atëherë kur nuk arrijnë t'i kapin dot me dorë. Ti nuk mashtrohesh me hijen tënde, sepse sado e madhe apo e vogël të shfaqet ajo në takim me dritën, ti e njeh veten dhe njerëzit i peshon me cilësitë e tyre. O njeri i mirë, edhe nëse e ushqen me nektar gjithë njerëzimin, prapë se prapë nuk do të jesh i mirë për ziliqarin. që pranon të jetojë vetë i uritur, vetëm që ti të mos jesh i ngopur. Edhe ty të shijon ushqimi i këndshëm. Por kur sheh se mizat kanë filluar të bien në ushqim, ti e braktis atë fare dhe largohesh. Sepse ti je për të gjithë, por nuk je si asnjëri. Ti nuk grindesh me ata që janë veshur me qefinin e paditurisë, sepse zemra jote e di se diçka që ata kanë përqafuar pa arsye, ti s'mund t'ua heqësh me arsye. Por, mirësia jote është mbi arsyen tënde dhe pa arsyen e tyre. Sepse e mira ekziston para arsyes dhe arsyeja ekziston për ta zgjedhur të mirën. Meqë ti nuk mund ta zgjedhësh ardhjen apo mosardhjen tënde në botë, ti ke zgjedhur të mirën e botës që të mos zgjidhesh nga e keqja e saj. Atëherë, si mund të jesh i mirë për të gjithë, kur ti nuk e do të keqen? O njeri i mirë, ti ke pranuar të durosh dhimbjen që vjen nga e vërteta, prandaj nuk i merr për ilaç gënjeshtrat. Ti ke vdekur para se të vdesësh, prandaj je më i gjallë se të gjallët. Ti ke shkruar në epitafin tënd një fjalë të urtë si gjithë njerëzit e dlirë. Është mirë të jesh i rëndësishëm, por më e rëndësishme është të jesh i mirë.